Jo, unë i përkas komunitetit autokton Tiranës, që jam rritur, lindur në Tiranë, Okay. dhe ku kam shkuar nuk ka qenë shumë e thjeshtë, me thënë drejtën, por klima, sigurisht për çdo kënd që vjen, Kanada klima është një nga gjërat e para që ti e ke vështirë mësohesh. Duhet Pse? një dy apo tre. Por për arsye evidente, për arsye sepse ne edhe gjatë dimrit shumë gjëra i bëjmë këmb, i bëjmë jashtë, i bëjmë, domethënë, nuk është se dimri na detyron që të mbyllemi më tepër në shtëpi sesa në verë. Pra, duke pasur atë klimën mesdhetare që ti je mësuar me dimrin e butë, ti bën gjërat edhe jashtë, edhe në këmbë, edhe me xhiketë të tjera të tjera. Kur vjen këtu është pak më i vështirë dimri. Pra, unë fillim fare edhe rrobat sepse të sakta. U vishe shumë më hollë se ç'duhet vishesh. Edhe kur shihsh njerëz të orë ç'ky që ka kështu, domethënë vjen në punë me xhaketë apo domethënë ndërkohë që të tjerët me xhupa trashë me kështu. Domethënë ishte çik përshtati kjo fillim sa të mësohesh, sa të bësh dhe paqe me vetë tatë që dëgjoj. Nuk mund të bash me atë standard që kisha atje. Atë rroba që kisha atje, atë veshë duhet i përshtatesh vendit tënd. Mu mjan dash një, po them seriozisht, një 2 apo 3 dimre që un seriozisht tani përshtase të gjithë garderobën time, edhe veshin, me realitetin ku un jetoja. Që ta merrë dimrin seriozisht. 2-3 dimra vetëm që ti të kuptoje. Po për shkak të realisht. Po për shkak të klimës, ke menduar ndonjëherë për shembull lëvizje në një vend tjetër ose rikthimin? Po patjetër që po, domethënë unë nuk besoj që ka shqiptar që nuk e mendon rikthim, domethënë sidomos që ne që e kemi hik me far moshe. Domethënë nuk është se e kam ardhi vogël tu, e kam marrë 21 vjeç, 20 vjeç. Kështu që unë jam brumos Shqipëri, jam lind Shqipëri, jam formozuar në Shqipëri si senator dhe e padyshim që në të gjithë moshës time ne e menojmë në një pikë caktuar e për të kthyer në Shqipëri. Sigurisht që ka ato barriera që gjithë dini për kthimin në Shqipëri. Unë kam krijuar familjen këtu, kam fëmijët, kam gjithë jetën time, punën, karrierën, çdo gjë. Mirë, patjetër, jo, unë doja ta kuptoja se për shembull kam njohur dikë i cili ka lëvizur nga Kanadaja vetëm për shkak të klimës. Dhe kur ka zgjedhur që të rikthehet përsëri në Shqipëri vetëm për shkak të klimës. Dhe fakt më ka habitur pak si gjë, se thash kur shkon në një vend ti e ke marr parasysh që klima atje do jetë shumë ndryshe nga. Do të thënë thoshte ishte shumë ftohtë, ishte një ftohtë që nuk e përballoja dot. Dgjoj, i ftohti është gjithmonë perceptim personal, pra përveç rasteve ekstreme siç tham që kanë temperaturë minus 40, temperaturat siç kjo që jetojon, ka njerëz më shumë që i përjetojnë shumë më keq, pra zymë të sohen, dimër i plagë shtohen më shumë dimër, ka dhe njerëz që i përballojnë shumë mirë. Unë jam nga njerëz që përballoj relativisht mirë dhe të toja unë. Pra dimi nuk është se mua mul aktivitetin, as fizik. Jo, duket nga skuteri. A ishte aventurier. Do të thënë të kesh 3 dimra të përshtatesh edhe të dalësh me skuter me 20 dimrit.